mai mult. Po lajmërohemi nga spitali rajonal i Mitrovicës, ku këtu ka ardhur për të marrë tretman mjekësor ekipi Klan Kosovës që raportonte nga veri i Mitrovicës, më saktësisht në fshatin Zupsh, ku është vendosur barrikada e parë. Pjesë e ekipit ka qenë shoferi Elsat Sinani, gazetaria Qendresa Bellagoshi dhe operatori Agon Bejtullau dhe unë gazetari Dëmdemirin. Saktësisht pra jemi sulmuar në fshatin Zupsh dhe këtu kemi ardhur për të marrë tretman mjekësor. Lëndime kam pësuar ndonë se janë tleta shoferi Elsat Sinani në pjesën e krahërori, dresa dhe Qendresa Bellagoshi, cila ka qenë e ulur në pjesën e përparme në ulësën e pasagjerit të në këtë makine cila ndodhet afër nesh, ka marrur lëndime në pjesën e syrit. Këtu kemi edhe raportet mjekësore që kemi marrë pas kontrolove që kemi bërë në spitalin rajonal të Mitrovicës, derisa kemi pasur edhe dëmtime në veturë, shtyrë gjami i veturës, derisa brenda gjendet edhe guri me cilin ekipi Klan Kosovës është gjuajtur.